Në vitin 1994, ke bëj gol Gjermanisë, unë kështë qefta kujtoj esat. Se dhe kejnë se tishe ishe shumë idët dhe i veçantë. Ky është momenti. Kjo është komtare me Demolarin, me komtare madhe. Dhe këtu është diskutimi që kush dhe godasi. Do me thëmë, pse të ratyrë radha, se mund të godiste ndoshtë edhe Sule atë, apo ishte tamam krahujot? Ja, pa kam shumë ishte edhe krahujem me i fjallë, po diskutimet me Sule në kanë genë shumë dashamirë, se me i fjallë edhe ja kemi ilan njëri tjetërit, kush e ka marë për Sipra, se nuk kena pas në i kondërshtim me i fjallë, dhe ishte u vendos për momentet dhe kështu u realizu, pa ku realizuhet, sigurisht që i ka atë bukurinë vetë. Edhe gol këpkes i ke bërë më burë? Këpkes. Ja, ta shojnë dhe jërë se nga mbrapa duke t'yllë bote kjo. Po si arrase petlen ati ti mund, se ban? Historike. Do doja ta nisja galerin, sepse mas i prezentova, ta dim të tifozët Gjerman, se si zmiani... Fote gola. Po në Shkodër të nga, s'munë qikë për këtë gol, se Shkodrani janë tifozë shmenë Gjerman. Apo zmiani... Ja, ka, sigurisht me fjallë që kanë kënë me Shqipërinë shumica në atë moment, me fjallë edhe sigurisht i Shkodrantë edhe në miratushin edhe gullin që e bomi, pa mërësit se ishte i bukër edhe ka vlerat edhe mua tepër kur ke i përbolë Gjermanin. Shkodrë, ndajet me të vërtet tifozët Gjerman më shumë italian, që ka Shkodrë më shumë tifozët Gjerman? Italian Gjerman. Gjerman ka shumë. Ti vetë zmiani për këpë që këti fokur... Unë jam e Brazilin. Ta shumë një galeri sot e veçan dhe speciale me mikun dhe bashkëpunëtorin të Ozmiani, se ndërkoj ju drejtoni dhe një nga zyrat e federatës në veriun e Shqipëris. Sa ekipe futbolit ke pak në mbikëqyre e Zmiani? Dhe të 7 dhe të 8 ekipe. Me gjitha moshet, do të tham që unan, 11, 13, 15, 17. Vazhdon Shkodra prodhon futboliste? Jo si për para. Jo si për para, pse? Kanë gjecë pak. Po nuk e di me i fjallë edhe nështë të infrastruktura. Jo se ka kënë për para dhe nuk ashtësh. Ka fillu mu përmirësu për përsëri me volimin që i bëhet, në hala nuk kemi atë infrastrukturën që i duhet dhe që i kërkojmë Shkodrës talente e njën e tjetën që i s'ka dhanë gjithmonë, thamë që i duhet një infrastrukturë ma e mirë ose ma kompletume për të pasë ma... Që është talenti i fundit që kemi qitë nga Shkodra? Ma i kompletume është Hysej.